marrë faturën time të ujit. Kush është agenti që e mbledh është gjetur ujësjellësi në përgjithësi. Nëse regjia mund të ndihmoj me faturën e ujit. Pra do shkoj tek fatura e ujit. Unë kam marrë faturën time të shtëpisë time të ujit dhe taksa mbi ndërtesën, të paktën në muaj, unë paguaj 5500 lek të vjetra. E, në këtë mes të regon dhe sa si përfaqe ke, duke të reguar taksit. Shka problem, nuk e kam problem mirë, për si përfaqe, po, nuk jam më transparente. Po, për të si ju do pagoni rreth 2 fishin e kësaj vlere. 2 fishin e kësaj vlere do pagoni. Po varet nga sa ka rrafë. Aty ku 76%, rria do pagoni 76% më shumë. Aty ku 5%, 5% më shumë. Pra, rrifet e njëta, por nuk po flasim vetëm për referenca, pasi ligji nuk kufizon vetëm të referencat. Mund të ketë çmime më të larta se këto dhe referenca bie nga fuqia. Dhe kjo është vetëm për ato që e kanë çmime më poshtë se kjo dhe unë nuk të lë thot, të ka vendosur një stek, një vi dhe do vistu të referenca ti që e ke poshtë. Pra, mirë se jo, ai që ka vlerën poshtë ka vetë deklarimin, shiko. Kjo po e shpjegojmë gjatë jo të gjithë kanë, jo të gjithë kanë pronësi, disa kanë përdorim, disa e kanë formatën, po përdorimi është më shumë. Momentin që ti ke vetë deklaruar dhe thua që vlera nuk përkon me referencën poshtë, pak më poshtë, bashkia të futë referencën në lojë dhe nuk ta merr parasysh vetë deklarimin tënd.